Policia e Shkodrës mëngjesin e sotëm ka vënë pranga Rrok Pepajn, baban e Danjel Pepajt i dyshuar si autori vrasjes së dyfishtë në Malësinë e Madhe. Pas gjetjes së trupave të dy të rinjve, Klement Pepaj dhe Vilson Çutaj, policia e qytetit Verior ka shoqëruar në komisariat të moshuarin për ta marrë në pyetje. Pas marrjes së dëshmive të babait të Danjel Pepajt, policia arrestoi atë pasi dyshohet se ai ka pasur informacion si për mbjelljen e kanabisit, ashtu edhe për ngjarjen e rënd. Burime nga grupi hetimor than për Fjala.tv se i arrestuari ka pasur djeni për ngjarjen që ditën që kjo ka ndodhur, por ka heshtur prej 5 ditësh për të mbrojtur të birin, i cili tashmë është shpallur edhe në kërkim ndërkombëtar. Policia ka gjithashtu dyshime të forta se Rrok Pepaj mund të di edhe vendodhjen e Danielit dhe se e ka strehuar këtë të fundit pas krimit të dyfisht. I moshuar i arrestuar mëngjesin e sotëm, Rrok Pepaj, ishte personi i cili drejtoi policinë drejt vendit ku ndodheshin të pajet, Vilson Çutaj dhe Klement Pepaj. Babai Danielit u shoqërua edhe pas ditën e djeshme në polici, ku i tregoi efektivëve se ku ndodheshin parcelat me kanabis, për të cilat u shkaktua gjithë tragjedia, dhe vetëm 250 metra larg tyre u gjetën trupat e Vilson Çutaj dhe Klement Pepajt. Përveç moskallëzim krimi, i moshuari do të akuzohet edhe për kultivim të lëndëve narkotike, duke qenë se kishte djeni dhe përfitonte nga aktiviteti të birit. Dy të rinjtë është zhdukur që prej pasdites së 3 tetorit u gjendën të masakruar me breshëri kalashnikovi pas ditën e djeshme, të mbuluar me shkure në një zonë të thepisur në Vrith, në zonën rrezne e Grecajve. Ndërkohë, ndaj djalit të tij Danjel Pepaj janë ngritur akuzat për vrasje në rrethana cilësuese, si dhe kultivim, provim dhe shitje kanabisi. Ai dyshohet se është larguar në Malë të Zi. Ndërkohë, familja e tij nga frika e akmarrjes është ngujuar.